Padyshim që kryefjala e mediave këto ditë ka qenë incidenti i njohur gjatë spektaklit të shtëpisë më të famshme në Shqipëri, ku Jozefin Marku qëlloi me pëllëmbë banorin tjetër të shtëpisë, Gjestin. Pas kësaj ngjarje, Jozi u shoqërua në komisariat ku pasi dha dëshminë e tij u procedua në gjendje të lirë. Të shumta kanë qenë reagimet lidhur me këtë situatë, si të famshëm, por edhe njerëz të thjeshtë. Disa prej ndjekësve kanë përqafuar veprimin e dhunshëm të këngëtarit dhe disa të tjerë kanë dënuar. Ata kanë shfrytëzuar rrjetet sociale të Jozit për të shfryrë inatin, por edhe për të treguar mbështetjen. Kjo e fundit është vënë re në numrin e ndjekësve të ish-banorit të shtëpisë së famshme. Para disa ditësh, ai kishte 56.7 mijë ndjekës, ndërsa tani ai numëron 75.8 ndjekës. Ndërsa për ata që e kanë dënuar veprimin e këngëtarit ka qenë vetë ai, i cili ka marrë masa. Jozi ka vendosur që të mbyllë të gjitha komentet në postimet e tij, duke mos i dhënë kështu mundësi ndjekësve që ta kritikojnë atë.